Përshëndetje, këtu pranë vetes kom edhe pronarin e diskotekës Bolero, zotri Zenion. Mirëmbrëma, Siri Blu, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Faleminderit shumë, mirë se ju gjetëm. Fillimisht do të ndalem te kjo moto me plis në Paris. Dhe si ndiheni pasi që jemi kualifikuar për të luajtur në kampionatin evropian në ligën 2016? Pasi që unë prej Serbisë ishte një ngadhnim shumë i madh, kështu që kur fitum pastaj u kualifikum për në Evropë, kështu që ishte mendimi jonë edhe disa bashkëpunëtorëve tonë që ta bëjmë një koncert special me plis në Paris. Edhe u bë gëzim, do të ishte gëzim i madh për ne. Sigurisht si për çdo shqiptar. Dhe si ndini veten pasi që këtu në diskotekën e juaj sonte është, të them, është ende herët për të filluar, të them, ashtu një atmosferë diskoteke dhe është gati e stërmbushur. Është mirë, është kënaqësi kur vinë njerëzit, kur i përgjigjen ftesës. Do thotë ne kemi gati komplet të rezervuar dhe edhe në kom, do thotë nuk ka vend më, po është fillimi. Ta shpresojmë se do të kalojë mirë dhe do të kemi asnjë problem, se për ne është më rëndësi që mysafirët vinë të kënaqshëm edhe mos ngatrohen, se normal, këtu nuk është as kisha as xhamis, këtu ka alkool, po. Okej, shpresoj që do të shkojë si është më së mbari. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit edhe nga ju. Je shumë suksese. Faleminderit shumë.